Porsi kanga e zogut verës, që valzon në blerim të prillit. Porsi ambli fladi erës që ilmon gjitë të randofilit. Porsi valja e bregut të detit, porsi gjama e rëfes shgjetare, porsi ushtima një tërmetit, një ashtu a gjua jonë shqiptare. Ah, po e amëll fjale saj. Porsi gjumim një kërthi, porsi drita plotus daj, porsi gazi i pamashtri, edhe ndihet tu e kumbue, porsi fleta e kerubinit ka i bjen qjelve tu e fluturuen zjartat valet amshimit. Pra, malkue një i birë shqiptari, që këtë gjuht përëndis, trashëgim që në la i pari, trashëgim s'jalena i fëmis. Edhe ati ju thaft, po goja, që e përbuz këtë gjuh kujnore, që në gjuht huj kur sasht nevoja flet, e të vetën e lenë mazdore. Në gjuh shqype, në ana tona që prej djepit, në kanë thanun, se ashtë një zotë që do të adona, një atë që jetën a ka dhanun. Shqyp në thanë, se zoti për shqyptuar shqypnin e fali, se sot endën stina e moti do të akzojmë ta djallën bas djalli. Shqyp në vetë, po, pik ma para në gjim tjetës kur kemi shkue, të ndjek flutra në përara. Shqyp mas pari kemi kënduë. Kemi kënduë, po, armët besnike që flakue kanë ndorë të shqyptarvet. Ka kanë dekë këta për 10 parvet. Në këtë gjuhë, edhe një i leka që ruzlim bretnin si a dzuni, në këtë gjuhë edhe kastriota u pat fol një aty në ushtrive që satë dris e djelit rota kanë me kenë ndera e trimnive. Pra, shqiptar, çdo fest që t'jeni, geg, tosk, malci e qyteta, gjuhën t'uj kur mos t'alini, mos t'alini sot jetë jeta, po për te gjithmon punoni, pëse sa të mbani gjuhën t'uj, fisi juj, vendi e zakoni kanë me umbajt largë kambës huj. Në përgjur shqype bota mbar ka me unjot se që fis ju keni. Ka me unjot ju për shqyptar, tri manza, sikur se jeni. Pra ndaj pra, ne do një fisin, mali, bregu, edhe malësia, prej një i gojët brohorisim me gjuhë të vetën rënoft shqypnia.